Sands, është nga kantieret që filloi i fundit, por rrit me janë deri. Yes. Jashtëzakonisht shumë të shpejta. Janë 224 apartamente për zonën e prekur të Manzës. Është konceptuar si një le të themi si një mini lagje, o janë 224 familje. Është ndërtuar gjithë infrastrukturën toksore, ndërkohë që janë gati 193 parkime. Si zonë rezidenciale i përngjan zonës së Laçit, zonës së Thumanës, Besmajt në Tiranë, kombinatit, pra jashtëzakonisht moderne si koncept arkitekture, por edhe organizim social. E gjithë zona dorëzohet dhe besoj që fundi vitit, një janari 2022-shit, familjet e dëmtuara do t'i gjejnë në shtëpitë e reja. Dhe dua ta theksoj prapë që janë falas dhe qytetarët, familjet që do të marrin shtëpitë në të gjithë zonat e dëmtuara, i kanë falas dhe i kanë në gëzim të plot për atë shtëpive të tyre. Kemi edhe një zonë për kopës qërë dhe për fëmijët, pra nësit është para shikuar që të këtë një ndërhyrje, pasi nevojat për shkolla janë shumë afër me zonën, që nuk ndërhyrim në ndërhyrim e një godinë të re. Kemi para shikuar që të bëmë dhe një kërkes për të financuar dhe rrugët që lidhin me rrugët kryesore, në mënyrë që si ti mos jetë një blok me të vete, po të këtë një aksesibilitet më të lartë edhe me zonën. Infrastruktura e blogut është bashkë me këtë rrugën këtu. Por është e nevojshme qoftë një lloj zgjerimi që të ketë ajo infrastrukturë, qoftë lidhja me skemën tjetër të qarkullimit të zonës, në mënyrë sepse realisht këtu është tamë nisë një lagje re. Pastaj një banor që të rinë që do jetë në këtë zonë që do ketë dhe fluks trafiku dhe fluks qarkullimi. Edhe kemi një nevojë për akses për rrugë aksesi goxha më të gjerë për lagje. Në tërsi, si shkon duhet vëni? Shumë mirë. City këtu shumë mirë, infrastruktura në spital po e ecën. Ne vazhdojmë punë me objekte piksore, pasi edhe bursi ka rreth 24 pallate që do ndërtojmë pa tje ku jam. Rruga Dali Peza presim të lojtë shumë shpejt, është bërë rrethimi kantierit që është pallati 13 kaq që u shenë baje që është në më rëndësishme në qytet. Dy objekte tjera vazhdojnë punë me ritme shumë të mira dhe janë drejt përfundimit. Dhe kemi, do të fillojmë punën shumë shpejt me Fondin Shqiptar Zhvillimit, me objektin e Shkozetit dhe objektin e lagjes 17, të cilat janë nga 9 katë të dina, në fund dhe akomodojnë shumë familje. Këtu ne kemi bërë dhe një parashikim për banesa sociale, sepse ka kërkes, pra përveç atyri do strehojnë nga tërmeti, kemi dhe një numër të vogël apartamentesh që ata që janë në zonë që duan, që janë çifte të reja e tjera me radhë, që ka nevojë për strehim, të mos të sposkohen nga maza. Spitala po e të mirë? Spitala po e të mirë, loti me Abu Dhabin ka filluar infrastruktura dhe kantieri është ngritur, fillojnë shumë shpejt me themelet. Fondi Shqiptar i Zhvillimit pothuajse ka mbaruar të gjithë infrastrukturën. Ne shtuam me vendim qeverie dhe dy rrugët lidhse me qendrën e Durrësit, pra që praktikisht ajo bëhet pjesë harmonike natyrale e qytetit, pra nuk është më një zonë periferi, por është një zonë e lidhur me infrastrukturë moderne ose do të jetë moderne me qytetin, drejtpërdrejtë.